vesh mesazh. Një nga sektorët më potencial të ekonomisë son, por që ka kontributin më të ulët në eksport, është bujqësia. Nëse do të shihnim degët kryesore me të cilat ekonomia jonë mund të konkurrojë me të tjerët, janë bujqësia, turizmi dhe nafta. Një nga arsyet pse Shqipëria ka eksporte të ulta në fushën e bujqësisë është edhe vonesat që ndodhin në dogana, por tashmë me paketën e re të ndihmave, Ministria e Bujqësisë do të bëjë që këto vonesa të mos zgjasin më shumë se 2 orë. Rush Dikoni është një fermer i cili ka nisur biznesin shumë herët. Ai thotë se edhe pse produktet tona janë cilësore dhe pa hormone, sërish nuk arrin të dalin mbi ato të vendeve të tjera. Sot ai po nis një ngarkesë për në Lituani, por rruga që ngarkesa do të ndik në doganën tonë është më e vështirë se vendeve që rrethojnë Shqipërinë. Un po ngarkoj një kamion për në Lituani, por në krahasim me vete të tjera që kishim 3 kamiona, 4 kamiona, është një sasi shumë e vogël. Makinat që shkojnë për eksport rrinë në radhë me makinat e hekurit, të çemendës apo produkte të tjera, në një kohë që në vende të tjera tjetë një kursie gjelbër që nuk duhet të ketë absolutisht asnjë lloj pengesë. Por tashmë të gjitha procedurat të cilat rrezikonin cilësinë e produkteve tona do të marrin fond. Alban Zusi, zëvendës ministër i bujqësisë, tregon për Vision Plus se përveç shkurtimit të kohës, qeveria ka marrë dhe një paketë masash ku do të heqë dhe disa tarifa tek ky sektor. Ne kemi vendosur që këto kohë të mos shkojnë në import më shumë se sa 2 orë. Ndërkohë që sot ne jemi dëshmitar që i kanë qëndruar edhe me ditë, certifikatat e eksportit të bëhen drejt për drejt në momentin e nisjes dhe në vendin e nisjes së mallit, duke kaluar vetëm në kohën 5 minutë që le të themi të procedurave doganore. Bujqësia deri më sot ka qenë sektori më pak i mbështetur edhe nga bankat. Ky grafik këtu e rendita të fundit se i përket vlerës monetare që bankat kanë dhënë për ta zhvilluar. Një nga degët ekonomisë e cila pritet të japë edhe kontributin më të madh në rritjen ekonomike në të ardhmen, është pikërisht sektori bujqësisë, por që kjo të ndodhë, duhet të ndiqen politikat e duhura.